Ndërruar shikues, jemi rikthyer në studio për të vazhduar me mysafirin e dytë për ditën e sotme dhe tani do të flasim për një temë që nuk e kemi elaboruar më herët, është arkitektura. Do të shohim se si do e njohim arkitekturën në fakt, në bazë të disa njohurive që do të na jepë i ftuari sot në studio. Është pikërisht ky Senat Doshllaki, student i arkitekturës. Përshëndetje dhe mirësenardhë. Përshëndetje falënderit, mirësevgjeta. Është kënaqësi jam pesë masë në misionin juaj. Kënaqësia është jona që të kemi këtu. Do të flasim për arkitekturën, por fillimisht mund të na flasish pak për veten, nga ideja që të studiosh këtë drejtim. Po dashim, do të thonë, kokë dashun jam Senat Doshllaku, vim nga Shkupi, jam 24, jam viti 2 në degën e arkitekturës. Ideja lindi thonë që nga viti i 4 shkollës mesme, pastaj që ekonomi kam qenë. Edhe duke më parasysh që me të vërtet në rrethina na thonë me shumë çka objekte të ndryshme. Dhe po është ashtu që ta studioj këtë lëmi që të jem pjesë e asaj, domethënë pjesë e rrethinës, domethënë. Kjo domethënë kjo është një ide. Mund të na flasish pak fillimisht për arkitekturën, po si lindi ideja dhe si lindi faktikisht arkitektura? Po, pikërisht arkitektura është një lëmi tepër e gjatë, është ishte një diapazon tepër e gjatë. Duke parë parasysh që njerëz që 7 milionë juma jemi, domethënë jemi të krijuar, edhe me krijimin e njeriu, edhe nga vetvetiu dhe me nevojë dhe arkitektura krijohet. Pasi që natyra çdo moment shkon edhe rritet, atëherë edhe arkitektura njëkohësisht. Po njeriu domon prej fillimeve të para e ka pasur nevojë për strehimin e vet. Edhe si strehimet e para janë shpella, edhe kjo quhet domos si koha e paleolitit, edhe pastaj vjen koha e neolitit ku gradualisht njeriu fillon të adaptohet në ambientin, edhe fillon domon ta kufizoj hapësirën ku ai jeton. Pasi që me kufizimin e hapësirës edhe arkitektura merr kuptimin e vet. Po, e ku mund të bazohemi ne që të dim nëse kemi ose jo arkitekturë të mirëfillt në vendin tonë? Po, duke bazuar domethënë në thënjet e arkitektit të njohur Vitruvius, ai thotë që për të parë ose për ta vërejtur që ne kemi një arkitekturë ose na rrethon një arkitekturë e mirëfillt, ne duhet të paraprakisht të kemi disa njohuri për artin, muzikën, shkencën, domethënë teknologjinë, ku përmes tyre gjërave ne domethënë do arrijmë edhe ta shohim apo ta vrejmë se çfarë arkitekturë neve na rrethon. Mi po duku njësë edhe nga vetja, do më thonë ne nëse jemi rrahat apo komat në atë ambient, atër dhe e vrejmë që më dhe të jetë rejthi që në rrethonë është i mirëfillt edhe i duar në vetë kontekstin. E ka, do më thonë, arkitekturën e mirëfillt. Po objektet e vjetra, qëfar rëndësi e kanë dhe qëfar konkretisht në flasin objektet e vjetra, duhet të tiranojmë ato ose? Nga vetë fjalla e vjetër, do më thonë që kanë kalu shumë vite dhe shumë qka në mësojnë ato. Objektet e vjetra janë tepër transition në ambientin apo në ambientin arkitektonik, ku neve si njerëzë në rrëthenë. Do thonë, objektet e vjetra, së pare në flasin nga koha, kur ato janë ndërtu. E dyta, do thonë, në flasin materiali apo ndërtimi se kur ato në ndërtu. Edhe ato neve në japin një frymëzim apo një pasuri të kulturave të cilën neve, do thonë që ne i posedojmë. Si që apo shumë xhamit e vjetra, kishat e vjetra, teqet, qarshit e vjetra, ato neve shumë në pasurin në aspektin kulturor. Edhe për këtë arsye, nuk lejohet as me leshme, po as moralisht që ato objektet të shkatron apo të rënohet. Po që farënëci e kanë bazilikat dhe kishat, konkretisht që farënëci e kanë pasur në vitin 313 e rëson? Shumë minë në potencuat vitin 313, pasi që për atërë dhe krishterizmi fillon të u ka kryuar. Bazilikat nuk kanë fund të nga ajo rëndësishmëria që e kanë patë, pasi që në vitin 313 nga nevoja e krishterve fillon të ndërtojnë bazilikat në numër të madhë. Po, në konkretisht të në fillim në ndërtojnë në në forma tjeshtë, apo me kalimin e kohës të fillu dhe të përbërë, ato fillon të marrë dhe koptimë të madhë. Si rëndësi të madhë, do të thonë bazilikat, kanë patë për shembull që prifterinjët, ato konkretisht ja kanë caktu për njerëzve, apo personave, përsa ato shkënë ju në parajs, apo në ferë, dhe më thonë që aty janë borë si trektit, si biznejde, si ndëshkimet, gjitha gjarat që kanë patë të bëhen në atë kohë. Si bazilika, do dhënë, si objekte janë tepër të nësishëm, ato në flasin neve shumë, dhe që do dhënë edhe me vitet e arë, do dhënë kalimin e viteve, ato fillojnë edhe të ndryshohen. Dhe këmë dëmarë parasysh dalim në mes të gjamis edhe bazilikave, është një gjithë shumë e rëndësishme që dua të potencoj, pasi që të këkisha, do më thonë, janë një port, do më kryesore, ku futet prit të njërë dhe shtresa e pasur, dërsa janë dy derë, do më thonë, shtresa e vafër dhe shtresa e ullët. Dërsa të këgjamit, apo të feja e islamet, do më thonë, gjithë një jemi të barabartë, dhe do më këtu është ajdalimi më rëndësishëm për ndo të këgjamiat dhe kisha. Flasim pak për stilet në arkitekturë, që janë stilet më dominante që ka arkitekturë, që njeh faktisht? Po, duke u nisur që arkitektura me dërtejt që e thamë edhe më arët është ndërvite,
Për shembull me sundimin e vendeve apo me fisave, ato me ardhmën e tyre kanë vendosur edhe stile apo arkitekturë të re. Duke nisur nga Greqia antike e vjetër, ato domthonë i posedojnë tre stile, të cilat janë më vërtet të rëndësishme dhe sot a ditë thuajse ata kopjohen apo praktikohen, janë stili jonik, dorik edhe korinth, të cilat janë ato shtylla të ndërtuara. Domthonë këto tre stile në Greqinë konkretisht e karakterizojnë dhe japin një mbështetje apo një frymëzim tepër të madh. Mirë, po më vonë, me pushtimin e Romës, do të thonë që pushtohet Greqia nga Roma, ato i vjedhin ato tre stile, apo i marrin, të themi ashtu, edhe po ashtu e shtojnë edhe një stil tjetër të Toskana. Do të thonë kjo është një farë lloj karakteristike tek këto dy shtetet. Po ashtu kemi edhe stilin klasika, baroku, do të thonë edhe kemi arkitekturën islame dhe gjithçka arkitektura egjiptiane, ku secila është një lëmi e gjallë, ku për secilën mund të flasim. Mirë, po edhe baroku, do të thonë është një stil tepër i mirë, ku arkitekti i njohur Francesco Borromini, do të thonë që nga shekulli 16 deri shekullin 19, ai ka qenë kontribut shumë i madh. Do të thonë sikur i operave, i baleteve ndryshme, edhe ato i kanë frymzuar me barok dhe me stile. Ose që baroku është vija e lakuar apo zbukurimi i objektit. Po, pak më herët përmendëm objektet e vjetra. Rënimi apo shkatrimi i këtyre objekteve, çfarë pasojë është mund të sjellë? Po, shkatrimi i objekteve apo rënimi i tyre na humbim neve si vlerë apo si na humbim shumë, do të thonë aspektin arkitektonik. Tash një gjë që dua ta potencoj që me disa historianë që kam arritur edhe të konsultojmë dhe të debatojmë, që disa thonë me rënimin e objekteve nuk humbet historia, por disa thonë me rënimin e objekteve humbet. Edhe ashtu në kam rënë në një konkludim që pasi që objektet e vjetra neve na japin shumë historinë, na tregojnë shumë, unë domethënë kam rënë në konkludim që ato e humbin një farë lloj historie. Pasi që ato me ndërtimin e objekteve nuk ndërtohet historia, ata duhet ta kemi të qartë, por me shkatrimin e tyre një lloj historie ajo na rënohet, edhe domethënë neve humbim nga ajo. Siç e kemi rastin edhe sot, domethënë në vendet tona, shumë objekte rënohen, ndërsa turistët e tanë që po vinë, domethënë që po vizitojnë Maqedoninë tonë, ato nuk kanë ku të bazohen dhe ku të shohin. Domethënë rënimi i tyre është më vërtet një humbje drastike për neve në aspektin kulturor. Për shoqërinë, po. Çfarë mendoni për sa i përket përputhshmërisë objekteve kolektive me ligjin arkitektonik? Pra, domethënë sa përshtaten, i përshtaten vendit ku ato gjenden. Domethënë në zonat urbane për shembull, konkretisht ato janë të ndara në zonat e ndërtimit të objekteve të ulta apo përdhes plus një kat, themi ashtu, edhe zonave të objekteve të larta apo shumë banesore. Objektet të cilat ndërtohen sot në rrethin ton, unë mendoj që një numër i madh i tyre, jo të gjitha, por një numër i madh i tyre, fatkeqësisht nuk arrin, nuk marrin analiza apo nuk konkludojnë, domethënë që ai përshtatet ai objekt asaj zone. Për shembull, ndërtohen objekte 10-15 kate, dhe ja zonë të rritën, dhe më thonë, objekteve tjera, ndërsa aja nuk është aspak në përpullëshmëri me atë zonë, edhe aja është një gjendje shumë katastrofale. Pasi që në një objekt, apo në një kull banesore, aty jetojnë, dhe më thonë, 20-30 familje. Pastaj kur bëhet ajo në komunikimi jashtë, në brendshëm, krijohet një automatizëm, një kaos. Për këtë arsye duhet kemi shumë kujdes ne si arkitektë të rinjë, po ashtu edhe arkitektët të cilët janë domethënë sot me profesion, të kemi kujdes që të marrim analizat mirëfillta, që të dimë domethënë se çka konkretisht dhe ku konkretisht ne ndërtojmë. Po, pra, nëse qoftë dëshirojmë të ndërtojmë një park apo lojra për fëmijë, çfarë duhet të ketë parasysh, në cilat kushte duhet të ndërtohen ato? Po, konkretisht domethënë për të ndërtuar një park apo lojra fëmijësh, së pari ne duhet të observojmë apo duhet të intervistojmë personat e cilat ndodhen në ato lagje. Zakonisht, paqet apo lojrat për fëmijë, po ashtu për të rritur, për shembull tavolina shahu e kështu me radhë, zona pushimi, ato ndërtohen në mes, për shembull kullave apo banesave, po konkretisht edhe jashtë asaj. Për të ndërtuar këto, domethënë këto parqe, duhet të intervistojmë, domethënë thuajse gjithë banorët e asaj lagje ku banojnë, sepse ne për shembull e ndërtojmë atë zonë pa marrë intervistim ose pa intervistuar tjerët, atëherë fatkeqësisht ne vetëm kemi dështuar. Ne e kemi realizuar ndoshta planin apo projektin tonë, mirë, fatkeqësisht domethënë ai ka shkuar në dështim, sepse ato korsit apo ato tehet që janë ndërtuar, njerëzit nuk e shfrytëzojnë, po fillojnë dhe hin nga parku, të cilja ja ka krijuar një sinifallë lloj rrjeti negativ. Domethënë konkretisht duhet më tepër të marrim analizat mirëfillta, të tashojmë dëshirën e njerëzve se çfarë ato kanë konkretisht nevojë. Do të thonë janë disa elemente. Cilat janë elementet kryesore në një arkitekturë? Po, duke pasur do të thonë siç e ka pak më lart arkitektin e njohur Vitruvius, pse që ai është një arkitekt me renomë, edhe ai thotë që janë do të thonë katër stilet apo katër elemente më kryesore në arkitekturë, të cilat një arkitekt apo ne si njerëz duhet të kemi parasysh gjatë ndërtimit të një objekti. Nga e para do të thonë fillon funksioni.
Ne njësë në përëndërtuar një objekt duhet të adim para prakisht e qëfar funksionit do japim asaj objektit, që për mas funksionit të krijojmë edhe konstrukcionin. Do të në kur krijojmë edhe konstrukcionin, e vetëm bëhet një farë ndërlidhje e mirë, pas taj pas konstrukcionit ven edhe estetika, ku ajo është ëmbërësia të themi ajo objektit, ku përmes asaj ne mund të avrejmë edhe dhe konkretisht çka objekti posedon, edhe e funda, apo e katërta, do të në që e kemi konstatu, do të në, është ekonomia. Që do të thotë që çdo objekt i cili ndërtohet duhet të ka të patjetërsueshme ta ketë një kosto ekonomike apo të jetë e arsyetueshme ekonomikisht. Mos do për shembull një kosto tepër e lartë nëse nuk vret asgjë. Dhe për këtë arsye duhet të jemi tepër kujdesshëm, duhet të jemi në përputhshmëri me këto, domethënë këto elemente. Po, për gjitha këto çështje të cilat ne folëm, unë besoj që do të jetë e udhës që t'i shohim edhe në praktikë në disa fotografi të cilat ju na keni siguruar. Këto regjim që ndjekim disa nga fotografit me rastin edhe do i komentojmë bashkë në studio. Po, konkretisht ne kemi një objekt shumë banesor, i cili tash domethënë veç e kemi projektuar, ka do të bëjë domethënë 300 metra katror vetëm në katin e parë apo në pardhez, i cili përbën në 20 objekt, 20 banesa, duke më parasysht në gjitha llojet banesë me 3 dhomshe, 2 dhomshe dhe garsonjera. Është katin e poshtë, në thonë, është me lokal, afarist, dhe 2 katë në tokë me parkingje, pasi që për çdo banesë të gajitet një makinë e gjysë ashtu, për çdo banesë. Kjo është një banesë, në thonë, që ne tash kemi projektu. Po, kjo, në thonë, është një autoservis, të themi ashtu, në që përmanë 289 metrë katror, zona gjendet në Shkup. Kjo është interiori i saj i brendshëm, se si ajo duke tash, vetëm se kanë fillu realizimi kësaj. Këto do jetë e përfshirë si zyra, si kuzhina, do në gjitha ato pajiset që cilat një mjeshtër do ketë një vëjtën asaj. Ketë në dispozicion. Kjo është një interior dizajn i brendshëm, dhe këtu do të kemi parapo ca shkallë më moderne që janë, këtë që në shkallë konzol, që mund të bëjnë edhe nga beton e jarmuar, po edhe nga qeliku, që sot janë të tepër të kërkuara, dhe janë moderne në aspektin e shijes. Po, kjo edhe është pamja jashtë me autoservizi, që ka më lartë, edhe dhe duket kështu edhe është në një zonë industriale, e ndërtuar, edhe bethe që dhejtë shumë edhe bukë, po është vrejtë. Dhe këtë apsirë me aftushë për gjitha makinat. Edhe kjo, të më thëtë, është e njëta, po në anën tjetër? Po, është e njëta, po në një kënd tjetër. Po, kjo është, edhe ashtu është interior design, një dhomë ditë, të më thonë, të cilën e shrujtëzëmë në për pjesën, për kalimin e pjesës më të shumë ditës, ne kalëm në dhomën ku për shembull gjitha kërkesat dhe nevojat e investitorit janë paraqitura këtu. Po, shumë pak elemente, por shumë bukur duket. Po, ashtu, pasi që në arkitekturë kërkohet estetike, dhe se diçka jo të jese tepër e ngjeshur, pasi që dhe syri jonë lodhët, në nëmë duke duke observu. Po, ashtu dhe kjo është, duke në interiori i servisit. Po, që e përmendëm pak njërë. Këta është, dëmëtonë, e kam dizajnu një biljard, i cili lokacioni është në Tetov, dhe përbanë, dëmëtonë, dy kate, për edhe jesë plus një katë, edhe më shokuar që të bëhet një dizajn i brendshëm, dhe kam rri që këto forma, po këto stile të i paraqestu, ose që për një biljard, gjitha gjerët e nevojshme janë të paraqitura, më në këto foto që i vrejem. Kjo është e njëta. Po, ashtu. Kjo është edhe një këndë vështim vetëri a se dhoma së ndenjes. Dhe është e njëta vëdhëm në anën tjetër, është në këndë tjetër? Një këndë perspektive tjetër, po. Gjithashtu? Kjo është gjithashtu. Kjo është që kam bak biljardi, dovanë jam munduar, që në apsir kërkohë që gjitho formë, gjitho apsir dvogull të shfridzohet, dhe unë jam mundu që të gjitho këndë të objekit të shfridzoj, në atë maksimum që tjese dovanë e arsyshme, apo t'ja vlej investimi cili është banë këtë. Kjo është njëta pashtu? Në këto ishën pisa nga? Janë gjitha. Ta është kohës fundi, dhe më thonë, kemi vërë një renovim, i cili ka qenë me të vërtet i vështirë, edhe fatë mirësishë nga si përmarja ime cili ka marë, ja ka vlejtë, se ka da të gjithë shumë bukur dhe
Investitorët janë tepër të kënaqur. Dhe për fund më intereson të çfarë mendoni për arkitekturën që na rrethon neve sot thëna. Cili është mendimi juaj? Domethënë unë që jam ende si i ri në këtë lëmin, këtë fushë, kisha mund të më dhanë ndonjë mendim apo ndonjë opinion time, pasi që ne sot në thuajse e kemi një kaos arkitektonik, siç se ka dhënë më lart, domethënë nuk marrim analiza të mira, analiza të mirë fillta që ta krijojmë domethënë atë arkitekturën e mirë. Ne të më thonë, prej rrugës, prej aspektin infrastrukturor dhe urban, prej aty ne mund të avrejme se sa ne kemi arkitektur të mirë dhe sa jo. Mirë, po unë shpesoj që me kalimin e kohës dhe me vedisimin e njerëzve, do ndryshohet, do nënë kjo rjet apo kjo gjithë që në rrethon neve, ku ne të jemi sa më të rrashëm dhe sa më të kançëm edhe gjatë ecës, po ashtë edhe gjatë qëndrimit ku ne jetaj. Senat, unë të falenderoj shumë që këndarë nga koha për të nëndëruar sot me prezencën dhe dëshuroj shumë suksese në studime. I falenderoj shumë, ishte vetër dhe këtësi dhe shpesoj që kemë sot bashdoj në të dje. Falenderoj. Nëruar shikues ka qenë personaliteti dytë për ditën e sotme, bëjmë një shkëputje publicitare, rikëthejmë pjesën tjetër të emisionit.